Ndërkohë që pjesëmarrja në ndeshjet e Kopenhagenit është një problem serioz për tifozët tan, në Tiranë tifozët kuqezi do të kenë një mundësi më shumë që ta shohin ndeshjen në ambientet e kryeministrisë, në shoqërinë e shefit qeverisë. Kështu kryeministri I vendit Zoti Edi Rama hap edhe një herë tjetër obordin e kryeministrisë për të ndarë së bashku me tifozët shqiptar momente emocionuese nga ndeshja e përfaqësuese sonë të futbollit në transfertën e vështirë daneze. Kjo nuk është hera e parë që kryeministri organizon një aktivitet të tillë. Në ndeshjen me Serbinë, në obor kishte vetëm tifozë të veshur me ngjyra të kuqezi, por që nuk e shijuan ndeshjen, e cila prodhoi shumë probleme. Në të kundërt, finalja e madhe e Champions League midis Barcelonës dhe Juventusit ishte një spektakël më vete, ku tifozët e dy kampeve shijuan mbrëmjen magjike. Por tani vjen një mundësi tjetër për ata që dëshirojnë ta shikojnë ndeshjen e 4 shtatorit në kryeministri, e kanë këtë shans për të shijuar një mbrëmje absolutisht magjike me një ekran gjigant, me muzikë të përzjedhur dhe me catering, të gjitha këto në një ministadium të improvizuar.